një problematik në fakt që kolegu im Gjergji Figuri në lidhjen që patëm pak çaste më parë e nxori si problematik, bëhet fjalë për të rijat të besuarit të cilët janë karantinuar në hotelin në Shëngjin, ata e kanë thyer këtë rregull, këtë karantinim dhe kanë dalë shëtitje në Shëngjin. Ne do të kemi pamje në fakt që e dëshmojnë më së miri sjelljen e këtyre personave që janë rijat besuar dhe që e kanë detyrim ligjor në këtë kohë pandemie të qëndrojnë të karantinuar në hotele të përcaktuara nga qeveria, nuk e kanë respektuar të rregull. Veç pamjeve do të kemi edhe një komunikim të drejtë për drejtë sërish me kolegun Gjergji Figuri. Gjergji, të përshëndes. Përshëndetje sërish, Fabiola. Pikërisht për atë problem dhe këtë problematik në fakt që nxorën në lidhjen e mëparshme. Kemi pamje këtë radhë që dëshmojnë këtë fakt. Sigurisht kemi pamje që faktojnë që të gjithë rijat dësuarit, ose të themi pjesa më e madhe të rijat dësuarve të vendosur në hotelet e Shëngjinit, kanë dalë në xhiro të pashqetësuar nga askush dhe duke mos e ndjerë as pak problem që janë vendosur në hotele pikërisht sepse duhet të qëndrojnë 14 ditë brenda si një masë sigurie që më pas ato të rikthehen pranë familjeve të tyre. Është konstatuar se ka patur edhe prani të ushtrisë, e cila duket ose ka qenë pafuqishme për të ndaluar të gjithë këtë numër njerëzish që kanë dalë jashtë, ose numri i tyre ka qenë aq i ulët saqë këto persona kanë patur shumë të rehatshme për të shmangur vëzhgimit të ushtrisë dhe më pas të dalin në shitorin e qytetit, por edhe në Bregdet. Ajo që përbën sigurisht një problem është fakti se sot është një ditë e diel kur deri në orën 10 kanë lëvizur të moshuarit dhe pas orës 11 nënat me fëmijë ose prindrit me fëmijë deri në 14 vjeç, do të thotë se ka patur një përzierje të këtyre individëve me qytetarë të Shëngjinit dhe sigurisht mund të përbëjë një rrezik serioz nëse ndonjë prej të rijat dësuarve ka probleme apo është infektuar me koronavirus dhe që do të thotë se mund të jetë një rrezik për banorët e Shëngjinit, që sigurisht tashmë kërkon një po ta themi një monitorim më të rreptë, qoftë nga ana e ushtrisë apo edhe e institucioneve të lezhës, të cilët duhet në fakt që të garantojnë qytetarët e Shëngjinit se nuk do të preken nga COVID-19. Ajo që duhet theksuar është Shëngjini deri në këto momente që flasim nuk ka patur asnjë person të infektuar. Sigurisht vazhdon të mos jetë zonë gjelbër pikërisht pasi në këtë zonë u vendosen të rijat dësuarit dhe numri i tyre është rreth 400 dhe nuk është një numër i vogël, duket se ky është edhe shkaku kryesor që përse këto qytetarë të themi lezhat e Shëngjinit nuk janë në zonën e gjelbër, ndaj dhe po të shohim me vëmendje edhe ato çfarë deklarojnë vetë rijat dësuarit në një komunikim që ata bëjnë me familjarët e tyre në një moment është regjistruar edhe nga abcnews, konfirmohet se ata janë lirisht të mundshëm për të dalë, lëvizin deri tek porti dhe për ato që e njohin lezhën do të kuptojnë që nëse dalin deri te porti kanë përshkuar të gjithë qytetin. Dhe sigurisht duket se nuk askush nuk i ka shqetësuar dhe ata kanë ndier këtë situatë duke mos patur vëmendjen e institucioneve për të monitoruar dhe kanë dalë të është hera e parë që të rijat dësuarit kanë dalë nga ambiente apo është një veprim i përsëritur nga ana e tyre? Në fakt, ka 3 ditë që ato janë vendosur në hotelet e Shëngjinit. Duke qenë se 2 ditët më parë në Shëngjin ka patur një mot jo të mirë me rreshtë shiut, nuk mund të themi që 2 ditët më parë kanë dalë dhe të paktën ose mund të kenë dalë në numra shumë të ulët dhe nuk është vënë re. Mirë po sot, faktit që ka patur një mot të mirë me diell, duket sikur është shfrytzuar maksimalisht prej tyre dhe ka qenë sigurisht banorët e Shëngjinit që në fakt na janë adresuar për të denoncuar këtë situatë dhe le ta themi këtë anashkalim që është bërë kësaj situate për të mos i vendosur në karantinë të plot këto njerëz dhe për të kontrolluar ato që të mos dalin. Ka qenë pikërisht dita sotme që ka evidentuar një problematik që urojmë të jetë vetëm e sotme dhe sigurisht të mos kem asnjë problem në mënyrë që Shëngjini të vazhdojë të jetë një zonë e qetë sa i përket COVID-19, pavarësisht se ende nuk është përfshirë në zonën e gjelbër, por që fatmirësisht nuk ka patur asnjë të infektuar dhe kë duke si ka bërë më zemër qytetarët situata sotme duke patur edhe frikë. Në një reagim njëri prej tyre ka konfirmuar që është pa jashtë normales që një sjellje e tillë, por aq më tepër jashtë kontrollit.
Dhe diçka tjetër, duke qenë se kemi dhe oraret e liridaljes për të moshuarit dhe për nënat me fëmijë, që do të thotë, lëvizja e qytetarëve është e lartë, prezenca e policisë dhe ushtrisë shihet në Shëngjin dhe përse nuk ka reaguar policia, nuk është në dieni të këtij fenomeni, të këtij veprimit nga ana e të riadesuarve, a është denoncuar nga dikush fakti që këto kanë dalë nga hotele dhe diçka tjetër të lutem, që të më thuash në mënyrë të përmbledhur sa i përket pronarit apo menaxherit të hotelit. A duhet të reagonte në këtë rast? A ka një përgjegjësi ndaj tij? Unë do të nis nga fundi për të thënë që hotelet nuk kanë asnjë përgjegjësi sa i takon kufizimit të liridaljes së këtyre personave, pasi hotelerit kanë marrë përsipër vetëm akomodimin. Po mund të adresonte si problem tek policia këtë fakt? Në fakt, mjafton fakti që brenda ambienteve ka prezencë të ushtrisë për të kuptuar që mund këto forcat të ushtrisë, nëse nuk do të kishin patur të pamundur për të kontrolluar këtë numër kaq të lartë qytetarësh të riadesuar që dalin nga hotelet, mund të kishin adresuar shqetësimin, problemin e tyre tek policia, e cila në fakt nuk është prezente as pak, qoftë në prezencë pranë hotelit, por edhe në shetorin e Shëngjinit. Në fakt nuk vjet re asnjë efektiv policie për të patur dhe në kontrolluar edhe vetë fashat orareve, përcaktimin nëse kanë dalë deri në orën 10 të moshuarit apo ka patur edhe të tjerë sikundër për të parë çfarë ndodh pas orës 11. Duket se është një situatë që askush nuk e ka analizuar siç duhet për të përcaktuar më pas rrezikun që mund të vinte në një situatë si kjo e tanishme kur një numër i madh të riadesuarish e karantinuar në Shëngjin kanë dalë. Ajo që duhet thënë për momentin është fakti që vetëm pas daljes së lajmit në media dhe pas denoncimit që u bë edhe në abcnews tek një situate duket ka një lëvizje të ushtrisë e cila mundohet të tërheq brenda ambienteve, por që sigurisht duket që janë shumë të pakët në numër dhe fakti që hoteli ka shumë hyrje dalje e bën akoma më të pakontrollueshme situatën e këtyre të riadesuarve për t'i mbajtur ato nën kontroll apo edhe për t'i ndëshkuar të pabiturit. Mersa mund të kesh komunikuar me të riadesuarit ata, a janë ata të ndërgjegjshëm se me këtë veprim penalizohen, gjobiten, ka masa ndaj tyre? Ato janë të vetë ndërgjegjshëm që do të përballen me masat e tilla, por sigurisht kur kanë parë një neglizhencë totale të atyre që kanë për detyrë që t'i mbajnë nën kontroll, nën vëzhgim këto, duket se njerëzit kanë tendencën që gjithmonë të përfitojnë nga çdo situatë e mundshme dhe të shijojnë natyrën dhe një më të mirë siç është dita e sotme. Duket qartë se ato e kanë kuptuar që nuk kishte asnjë efektiv policia apo edhe të ushtrisë që mund t'i parandalonten dhe kanë lëvizur të pashqetësuar. Sigurisht janë të ndërgjegjshëm edhe për faktin se mund të jenë më pas të përçojnë virusin tek personat e tjerë, por që në përgjithësi ata mendojnë se janë të paprekur, ndaj dhe mendojnë se mund të dalin lirisht të pashqetësuar, pavarësisht detyrimit ligjor dhe marrëveshjes që ata kanë bërë me qeverinë shqiptare, që në momentin që duhet të riadesohen, duhet të qëndrojnë 14 ditë në hotel dhe më pas të rikthehen në familjet e tyre. Gjergji, unë të falenderoj për detajet, për të raportim, uroj të ketë një reagim më super përkatëse, pasi është vërtet një situatë e rrezikshme, nuk dihet nëse prej të riadesuarve mes tyre ka të infektuar me COVID-19 dhe mund kthehen lehtësisht në vatra infeksioni edhe në Shëngjin. Urojmë që ushtria dhe policia të reagojnë në mënyrë të menjëhershme. Shkëputemi nga Gjergji, vijoj me lajmet.